Și cu së ndëruar përshëndetje nga studiot e RTK-s këtu në Prizren. Edhe sot po takohemi në minutat e rezervuar të emisionit Ora Egjiptiane. E kemi intervistën në studio, e ftuara është Tringa Kasëmi, me të cilën do të bisedojmë për pozitën e vajzave dhe grave të komuniteteve Rom, Ashkali dhe Egjiptian. Tringa, duke qenë se është e zëshme në këtë çështje, do të bisedojmë më tepër për këtë temë, të cilën sot e kemi të ftuar në studio. Tringa, faleminderit shumë dhe mirë se erdhe. Mirë se u gjej, faleminderit. Kemi pas tentime të shumta. Mbeten shumë çështje për të diskutuar për pozitën e grave dhe vajzave të komuniteteve Rom, Ashkali, Egjiptian. E dim sa je e zëshme nga shoqëria civile. Ke pasur të bësh drejt për drejt me këtë çështje, sidomos me vajzat edhe me gratë. Ku është ngjecim, pse nuk po mund të arrijet një pozitë dëshirueshme për këto vajza dhe gra? Atëherë, Nura, faleminderit shumë. Ashtu si e tha, jemi në tentim çdo herë për të angazhuar shumë e më shumë për vajzat dhe gratë e Kosovës në përgjithësi. Problemi i parë dhe ngjecia e parë, unë mendoj që ne punojmë veçmas për vajzat rome dhe veçmas për vajzat dhe gratë tjera. Dhe këtë na po mundohemi pak me ndru dhe po besoj që kemi mbri, kemi arrit me ndru. Gjitha vajzat dhe gratë e Kosovës janë tonat dhe janë ato që duhemi me u luftu për ta. Shoqëria civile ka arrit definitivisht bëj edhe thyje i barriera kogjatë shumëta. Ne nuk e kemi as pak gjendje në njajtë të vajzave dhe grave, sidomos vajzave dhe grave rome në Kosovë. Ato sot nuk njihen si vajza që martohen apo vajza që nuk shkollohen. Ato sot i kemi rol modele edhe në shkollat mesme, edhe në universitete, edhe në punë të ndryshme. Por kjo është gjithmonë falë shoqërisë civile dhe nuk do asnjëherë ta mohoj fakti nëse dikush për institucioneve ka shtyr disa çështje, po janë ashtë pak ta, sa që i shojmë apo nuk i shojmë as pak. Ku mundet me qenë këtu pikrisht që ajo ngjecje? Pse nuk shtyhen përpara temat të cilat munden me i motivu vajzat edhe grat e komuniteteve, Rom, Ashkali, Egjiptian, për me pas motivin apo për me pas rol modele të tjera nga mazhoranca dhe për me mujt me arrit qëllimin, të cilin pra munden me pas edhe institucionet? Fillimisht, na duhet me pranu që jemi shoqëri shtypse edhe jemi shoqëri që diskriminojmë në baza gjinore, në baza etnie dhe kjo është një fatkeqësi. Unë e thash edhe më herët, nuk jemi siç kemi qenë, po kemi ende shumë punë. Problemi është se institucionet nuk kanë interes të madh të mirën përgjithësi me çështje gjinore në Kosovë, po pastaj edhe më specifikisht për gratë dhe vajzat rome. Dhe unë mendoj që motivimi mungon sepse nuk ka masat të cilat kishin më i motivu gratë dhe vajzat rome të shkollohen më shumë, pastaj të hynë në punë më shumë. Ne e dim që në përgjithësi me rinin e kemi problemin e shkollimit dhe pastaj po na pyesin të rinë se nuk kemi në punë edhe për çka u shkollova. Se në atë moshë na e dim krejt edhe prej vetes që nuk kemi shumë gjendje të gjykojmë drejt se nëse e kryjmë fakultetin ne do të kemi punë. Në momentin që po mbesim pa punë, ato thjesht po kthehen edhe po na thonë që pse do të shkollohemi. Kjo ndodh edhe te vajzat dhe gratë rome, po përgjithsi mungojnë politikat, mungojnë masat të cilat kishin me një motivu gratë dhe vajzat rome më shumë. Thjesht politikbërësit dhe vendimarësit nuk janë të interesuar shumë atë sa duhet që ta kemi një barabarësi të them mes etniciteteve edhe mes komuniteteve apo edhe mes gjinive. A është ngjecja pikrisht tek mekanizmat, tek politikbërja, ato lokale të cilat mundën me i pas apo dhe në bazat ditore të aktiviteteve të cilat zhvillohen. Duhet ketë mekanizma tjerë në qovët se nga organizatat jo qeveritare apo gjithmonë duhet të lijet nga institucionet qëndrore? Absolutisht janë dy tabore të cilat duhet mu bo bashkë dhe me punu në këtë qështje, po më po mendoj që organizatat e shoqërisë civile janë një hap për para, sepse Kogja Moti duke unisë edhe për organizatës ku punoj edhe krejt, Kogja Moti kemi pa disa realitetet, them, në teren, edhe kemi pa thjesht kusht problemi edhe kemi punu në problem. Problemet e institucionet është krejtësisht tjetër, sepse ju e dini që organizatet e shoqërisë civile, aktivistët nuk mund të iniciojnë ligje dhe të shtynë ligje. Ne vetëm mund të avokojmë për ato ligje. Vendimarësit janë ata që duhet të rinë pak më gati pjesës së avancimit të legjislaturës në këtë aspekt, apo udhëzimeve administrative, apo masave tjera. Mirë po mos të keq kuptohemi, këtu nuk po flas për ato masa të ndarëse, sepse unë jam pak kundër atyre masave. Nuk kemi pse me i nda komunitetet jo shumicë dhe të bëjmë masa afirmative të cilat më vonë do të tregojnë jo rezultatin e tyre, sepse ne automatikisht kur e kemi një fmi apo një të re apo që e ka përpara jetën, them, apo karrierën përpara, na me masa afirmative po i
mësojmë edhe pak që nuk dojtë mundohemi dhe nuk kemi sfida në jetë. A është pikrisht këtu që ajo ngjesi që gjithçka edhe prej vetë komuniteteve Roma Shkali Egjiptian, pra prej vetë këtyne grave, pritet që dikush tjetër të marrë vendime për to? A mungon vullneti i tyre, a mungon motivi i tyre që vetë ato të marrin iniciativa për me ndryshu gjendjen? Pa fajt tyre po mungon, sepse edhe çështje gjinore janë gjithmonë që pretendohet një farë të fajit ju vuhet vajzave dhe grave, mirë po ato janë të fundit të cilat kanë faj, në këtë rast edhe komuniteti në fjalë, sepse ashtu janë rrit, ashtu janë eduku dhe ashtu kanë vazhdu me po. Në përgjithësi kjo është për grat dhe vajzat e Kosovës dhe pastaj nuk mund ta kthejmë gishtin, po e them kushtimisht ka ata. Duhet shohim se ku ka ngecë dhe ai mentalitet që ekziston, sidomos në vendet tona, këtu që e dim në gjithë, ajo ka ndiku shumë dhe ajo ka ndiku që të kenë mendime edhe negative edhe për veten e vetë dhe të mos motivohen. Unë kaq mundem dhe nuk mundem më përpara me shku. Në fakt, organizatat e shoqërisë civile po mundohen me thy këtë tabu dhe me tregu që nuk duhet me e pas atë perde të them përpara dhe me unisë në jetë, me u kap në karrierë me atë perde, por duhet ta hekim ato. Unë po mendoj që me vajzat reja kemi nisë me e bo këtë gjo, dhe ato po i besojnë atë shumë vetë vetës së vetë, se që ne kemi pas edhe modelet të ndryshme të tutoreve që i kemi pas në për aktivitetet të arsimtareve, cilat janë super talentume dhe janë super aktive në këto çështje, po mendoj që rinia do të ndronë, veçse. Tringa, sa mendon që është shqetësuese edhe është një fakt i gjallë situata aktuale në përgjithësi të grave, jo vetëm të komuniteteve, Roma Shkali Egjiptian, sa mundet kjo situatë e grave ti demotivoj apo ti ndaloj gratë e komuniteteve Roma Shkali Egjiptian që të marrin vendimet të veta dhe të avokojnë ndoshta për ato të drejta të cilat i takojnë? Definitivisht, disa statistika janë të tmerrshme, prom me një event më rame e përmend që diku mbi 80% grave janë të papuna në Kosovë. Edhe aty s'ka të bëj me komunitete, asgjë, dhe kjo definitivisht është demotivim, nuk është motivim për me e po. Rol modele kemi shumë pak, pra po e them jo për fajt grave të vajzave në Kosovë, po për fajt mentalitetit edhe të punëve që shihen që janë vetëm gratë duhet me u angazhu, edhe punë të shpisë edhe kujdesi për familjarët, për pleqt, për fëmijët, po i lënë gratë jashtë tregut punës. A po arsyetohemi pikrisht kjo duke thënë që mentalitetin e kemi kështu, sepse e ndëgjojmë arsyen e vetme që jemi në një mentalitet. Nuk është e vetme, unë mendoj që është e para, niset prej asaj, dhe pastaj bara që i mveshët grave në përgjithësi, dhe kemi pak gra që të cilat munden me i lënë ato bara krejt në shtëpi dhe me dalë dhe me u avancu dhe me shku, sepse pikrisht kjo mentalitet ishe gratë që të gjitha punët e shtëpis, të kujdesi për fëmi, për gjithë antarët e familjes i takon grave, edhe ato automatikisht po hekin dorë prej privilegjeve të këtë rast të burrave, sepse ata janë privilegje. Ka kohën e duhun, e ka mundësinë me punu dhe me u avancu dhe dalim në një pozicion. Po kjo, kur jemi të statistikat, është edhe një shumë interesant. Gratë gjithmonë i kemi përpara me diplomim në fakultet, prej statistikave shihet, gjithmonë kemi grama shumë të diplomuar dhe pastaj 80% që është duke mos punuar, apo jashtë tregut punës. Sa është shqetësues ky fakt? Është shumë shqetësues në fakt, sepse kjo tregon që edhe shteti nuk ka marrë masat të duhura, ndoshta për kujdes familjar. Kjo është një zinxhir i lidhur, është në përgjithësi janë politika sociale të një shteti që i ka apo nuk i ka të rregulluar. Në këtë rast politika sociale janë shumë të ngjecura në Kosovë. Në momentin që do të avancohen ato, ne do të kemi edhe gra dhe vajza ma shumë që punojnë. E prej kjo drejt për drejt edhe gratë e komuniteteve dhe vajzat e komuniteteve? Gjithsesi. Unë e këtu nuk kisha minda, jemi në Kosovë dhe bashketojmë dhe jemi gjithë bashkë dhe dim që në një farë mënyre, po e them shumë thjesht, hynë në shpje dhe lypë bukën prej nanës. E lypë pastrimin prej nanës, e lypë një plak nëse e kinë shpi, lypë nana me u kujdes për ato dhe automatikisht gratë po mbesin njështë a karierës tyne edhe jashtë tregut punës, e kjo definitivisht është demotivim për një komunitet që është ndoshta pak më larg këtyne gjonave, se nuk ka çka me pa diçka. Pavarësisht duke pa edhe gjendjen e komuniteteve që vazhdojnë ta kenë të vështirë. Të kalojmë pak te një temë e cila është e ndihshme. Ka raste të shumta, kemi pa statistika
nga dhuna e cila është pra në familjet kosovare në përgjithësi, këtu nuk po bëj ndasi, por a dyshoni që dhuna në familjet tek familjet apo tek historitë të komuniteteve Roma Shkali Egjiptian është më e theksuar dhe gratë nuk e kanë guximin që të raportojnë pavarësisht statistikave që numri i mbetet është shqetësues? Numre e shqetësues, ashtu si e tha, në gjithë Kosovën, edhe këto tri vitet e fundit të cilat kemi hy pas pandemis, definitivisht kanë ndryshuar statistikat, edhe çka kisha me veçu te komunitetet është ndoshta agjendja ekonomike pak më e rënduar, e rëndon edhe pjesën e dhunës në familje, asesi nuk është arsyetim të kemi dhunë në familje nëse kemi gjendje të rënduar ekonomike, por ne e dim edhe psikologjia e njeriut se si vepron edhe në ato raste kur dhunuesi është në shtëpi, kur është gjendja ekonomike e rënd është dyfish dhunues. Kjo është diçka e matun, do më thonë, e terenit që e kanë matë, e kanë këqyrë. Pjesa e dytë është që jemi pak si shoqëni, po mundona me gjetë fjalën e duhur, që ka disa familje, jo vetëm të komunitetit, që pretendohet që duhet me pas dhunë familje. Është normale të kenë dhunë familje edhe është normale se janë me gjendje ekonomike të keqe, janë të pashkolluar e krejtë. Kjo është pak si jo e vërtet, sepse ne kemi shumë intelektual cilët kanë përfundu në burg për rrahje të grave të tyre, kemi lej persona që na kanë dalë edhe në televizion dhe janë dhunus, janë ushtrus dhunës në familje. Po besoj në komunitete është pjesa edhe e grave të cilat normalisht që nuk kanë më pak guxim edhe të raportojnë. Dhe pastaj mësohen në atë jetën rutinore të ushtrimit të dhunës, sepse dhuna nuk është vetëm fizike. Po, cili është mekanizmi pikrisht këtu për me ngrit guximin apo vetbesimin e tyre që ti raportojnë këto raste? Unë besoj që duhet të kërkojnë vetë, të jenë vetë kërkuese njëherë, momentalisht në momentin e parë duhet të besojnë vetveten e vet që munden të raportojnë, edhe e dyta është e cila mungon në Kosovë, është pastaj përkrahja, sepse ne e dim që edhe unë çdo herë them, kur vdes një grua në Kosovë, dështon komplet shteti edhe komplet shoqëria, kështu që shteti nuk ka rritë me e mbrojt. Edhe nesër më thonë një grua e komunitetit, unë nuk më raportu se tutna në proces, unë nuk kam çka me i thonë, nuk më me bind, apo nuk më me siguru që do ta ketë në proces krejt mbrojtjen e duhun. Unë po mendoj që edhe dështimi i rasteve gjyqësore dhe rasteve ndoshta që nga policia po i demotivon gratë edhe me raportu. Sepse është ai problem që nuk po bëhet kur gjohun, pse me raportu. Ose po e pësojnë edhe më keq kur po kthehen në shtëpi. Thjesht do të rriten dënimet, do të kenë mbrojtje më shumë gratë dhe vajzat nga policia fillimisht, pastaj edhe nga gjyqësori. Unë po mendoj që jemi në një rrugë të mirë, se kemi më shumë raportime se sa që kemi pas 5 vitet e fundit që e kemi matë, po prap kemi shumë punë me bëhen këtë aspekt. Tringa, organizatat jo qeveritare luan një rol të rëndësishëm në zhvillimin e aktiviteteve. Te gratë e komuniteteve, Rom, Ashkali, Egjiptian, a mendon që duhet të bëhen më tepër aktivitete të cilat motivojnë gratë, apo të mbahen sesione informuese më spari për tregimin se cilat drejta atyre i takojnë edhe për ta ngrit motivimin e tyre për me i luftu pa drejtësi që ju bohon grave? Pa dyshim e para është informimi për drejtat dhe lirit tona themelore, sepse nuk mundesh me thonë që i din krejt gratë drejtat e veta themelore. E para është sesionet informuese, cilat i kemi bo dhe në vazhdojmë edhe me i bo me organizatat të ndryshme, edhe si aktivist mundohemi, po e dyta që shumë e rëndësishme që është pjesa e përditshmërisë, të ku në përditshmëri domi mos me prit një projekt apo një arsye që ne të miremi me çështje të tilla, është përditshmëria ajo që na shtyn neve në rezultate të afatgjate, që çka do të thonë me këto është që një muhabet, një takim i rastësishëm apo një mbledhje rastësishme me gra dhe vajza rome neve na ka sjell shumë rezultate. Do të thonë kemi pas deri në atë pikë që dikush ka vendosur me kry shkollë, dikush ka vendosur me marr një startup biznes edhe me nis diçka. Do të thonë ka qenë motiv ndoshta i paparashikueshëm më i lehtë se sa aktivitetet madhore. Po definitivisht aktivitetet janë shumë të rëndësishme. Nuk po du me përjashtu prej atyit. Kanë sjell shumë rezultate, si në arsim ashtu edhe në avancim, edhe në informim që e tha edhe vet,
sepse kur janë të informuar për drejtat dhe liritë e tyre themelore, mendoj që kanë më qenë edhe më luftëtare. Nëse jo ato vetë kanë merrit vajzat pak më ndryshe, sepse kanë më pas informacion. Tringa, cili do të ishte një mesazh i yt për gjitha vajzat e komuniteteve, po dhe pa dallim këtu, ndoshta për shkak se është një temë aktuale që përgjithsisht po luftojmë të gjitha barabartë. E para është gjithmonë që mundohem me thanë është me u aktivizu në përditshmëri, mos me undalë me kërku drejta tona, mos me ndëgju rrethin paka hiq se çka diskuton, se çka thot për neve, se nuk është më rëndësi, të pretendojmë që 10 vitet e ashme të kemi rezultate tjera. E dyta që ka përdu me dhanë si mesaje dhe përdu me u lutë është që ne të kërkojnë ndihmë. Jo çdo herë ndihma është publike, le të kërkojnë ndihmë prej një vajze, një gruaje që e kanë pa dhe din që luftan për drejtat e saj dhe bashkemi, do të thonë të jemi bashkë, të vazhdojmë të jemi bashkë dhe të angazhohemi, të aktivizohemi çdo ditë. Tringa, faleminderit shumë. Faleminderit. Duke të uruar shumë sukses në punën, e shpresojmë që gjendja të na përmirësohet sado pak. Faleminderit shumë. Atëherë, miq të dashur, ishte kjo intervista për këtë javë. Me tema të tjera do të takohemi pas një jave. Mirëpafshim.